Më ke favorizuar se duhet më puthje, Kristi bën deklaratën e papritur për Zhakun. Ky edicion i Big Brother VIP 2 do të mbahet mend nga ai të gjithë shqiptarëve. Me të vërtetë ka qenë edicioni i dytë, por protagonistët të këtij viti kanë mbetur të gozhduar para ekranit çdo të martë të premte për gjithë shqiptarët. Banorët e këtij viti do të mbeten mend gjatë në memorien e kujdo për konflikte, debatet, lojrat, momentet e lumtura të tyre, pavarësisht gjithçka e neve na mbetet të presim të edicionin e tretë. Ditën e djeshme, Kristi ka qenë i ftuar në rubrikën Dielli apo Hëna tek Ediell dhe ka zbuluar shumë të reja rreth jetës së tij pas Big Brother, marrëdhëniet me ish-banorët dhe etj. Gjet një loje ku Kristi duhet fitonte pik, duhet të bënte një deklaratë për opinionistën e Big Brother VIP 2, Jacqueline Lekatari. Reagoi në mbrojtje të tij për shkak se i ka mbetur fiksim puthja me të. Duke kërkuar falje paraprakisht duke thënë se e ka cituar këtë si duheshin pik për lojën, Kristi e ka pranuar këtë gjë. Gjet rubrikës Kristi është pyetur edhe për ish të dashurën e tij Zazën, se si ka qenë e vërteta dhe nëse ka kontaktuar pas daljes së tij nga Big Brother VIP Albania.